Ndalu një moment. Për ty që jeton në Itali. Kjo super ofertë Forever përfundon më 31 korrik. Nëse pret edhe pak, mund të humbasësh dy dhurata fantastike falas. Nëse dëshiron të humbasësh peshë, të ndihesh më i lehtë dhe të fillosh një stil jetese më të shëndetshme, ky është momenti i duhur. Programet Sun 9, 24, F15, Smart Kit dhe paketa të tjera Forever janë krijuar për të të ndihmuar të ndryshosh zakonet e tua ushqimore, të mbështesësh kontrollin e peshës dhe të ndjekësh një program të plotë mirëqenieje me mbështetje ushqyese. Mund të zgjedhësh paketën me shijen e aloe verës që të pëlqen më shumë me mango, pjeshkë, berry nectar, origjinale. Shumë persona tregojnë se gjatë programit janë ndjerë më të lehtë, më pak të fryrë dhe me më shumë energji, falë kombinimit të planit ushqimor dhe produkteve të përfshira në paketë. Dhe nuk mbaron me kaq. Duke blerë një nga paketat në ofertë, do të marrësh falas Forever Fiber dhe Forever Therm. Forever Fiber ndihmon në rritjen e marrjes së fibrave në ushqim, ndërsa Forever Therm është një suplement i krijuar për të mbështetur metabolizmin dhe nivelin e energjisë. Janë një ndihmë e shkëlqyer për të vazhduar zakonet e mira edhe pas përfundimit të programit. Po nxito. Oferta është e vlefshme vetëm deri më 31 korrik. Kliko në link, regjistrohu falas dhe zgjidh paketën që i përshtatet më mirë objektivave të tua. Nëse ke nevojë për ndihmë, më shkruaj në privat dhe do të të ndihmoj të zgjedhësh programin më të përshtatshëm për ty.